E teksa tragedia shkaktuar në familjen Doi si pasojë e zjarri që përfshiu banesën e tyre ka shkaktuar dhimbje dhe zi në mbar fshatin breg të Pukës. Banesat rreth shtëpisë së djegur të Palën Dojt kanë hapur të gjitha dyert për mort, pasi të shumt janë ata që shprehin ngushëllime për humbjen e bashkëshortëve Petrit dhe Davan Doj. Ndërkohë, banesa e djegur të ngjan si vend peligrinazhi për kureshtarët, të cilët teksa ngushëllojnë për humbjen e dy bashkëshortëve, shikojnë tmerrin që ka mbetur si dëshmi e saj çfarë ndodhi. Kjo është ajo çfarë ka mbetur nga banesa e familjes Ndoj, ku si pasojë e zjarrit të menjëhershëm në të gdhirë të SHN-s, humbën jetën edhe bashkëshortët Petrit e Davan Doj, teksa pësuan lëndime të leta edhe katër fëmijët e tyre, të mbetur tashmë jetim me dy gjyshrit e sëmur, për fatin e të cilve, ende askush nuk din të tregoj se si do të bëhet në të ardhmen. Trupat e pajet të Petritit dhe bashkëshortës të tij Davës u përcullën sot për në banesën e fundit. E teksa ata humbën jetën të parë që ecnin pas trupave të pajet të prindërve të tyre, ishin katër fëmijët dhe gjyshi sëmur, për të cilët askush nuk din të tregoj se si do të bëhet pas asaj çfarë ndodhi. Mes lotëve të dhimbjes dhe mungesës së shpresës për të ardhmen, fëmijët i dhanë lëm të mirën prindërve, teksa dy gjyshrit e moshuar tashmë janë dorëzuar fatit, i cili ju rezervoi dhimbjen e madhe në këtë moshë.